Mbrëma të nderuar miq. Përshëndetje mirë se vini ardhur në këtë fekov të kësaj mbrëmje 4 korrik 2024. Dhe kam kënaqësinë veçantë që ta filloj ndryshe si asnjëherë tjetër. Shqipëria e bumeve, po në këtë rast do flasim për një bum tjetër, një bum që ka tërhequr vëmendjen e qindra mijëra, miliona njerëzve në mbar botën. Lësho bomba sa të duash, por për atë muhabeti. Nëse. Arrestohe. Oh. Talësh me moti, më po të... Gjullë e po, prito vla, do më lësh të flasë, apo tale fare? Ore, folë sa të vjeqë, po pra të mua beti, mos e mos... Po jo, jo, a, po të gjithë të tje. E. Po i rrishë beqajnë, jo, jo, flasë me. Xi Jinping, priashton nga Partia Komuniste e Kinës dy ish ministra të mbrojtjes, dhe automatikisht, ata, jepe, në qikë lajmin, Kina priashton dy ish ministra të mbrojtjes nga Partia Komuniste. Qarë për e shto më? Ta që në foto duke në të ikur. Si të ikur? Se akuzojnë për korupcion. E pëse kina qaj banë? Po shka të ikur? Ma ja. Ueu? Ma si a fut ka. Se ditje? Ja. Pëse du i majmë e bukë si që i majmë nea? I ki këta. Se kina po... Vazhdojnë ato. A pëse i këzim varë? I egzekutona. Qina. U që a fati që pas kemi që nuk kemi me kinën, se kemi me matër kinën si atere. Jo, po të ishte motër të ashtë i këta të lezi që dollën. Jo, këte të ishin në satër të gjithë. Ua... E rëndë, shumë e rëndë. Ha, të ashtë, urom njerë. Unë mendoj që qeveria shqiptare të ndërhy pranë qeverisë në Republikës e Kinës, jo arrestime të tila... Po tani do... I bërë në shërbim prove, ti provoj dhe... Dakor, dakor, po ta kam fjalën që tani në Kinë rëzohet qeveria. Ja pindoregjen, më të qërë. Në Kinë, në? Mbarom e Kinë, mbarom e se me engre dhe urom qik mua, urom sot se me zi po pritë që në talë do më idhët në qafë. Më falit dashur miq, 4 July. 4 July. 4 korrik, 228 vjetori i... Shpallje së falë. Ajde, Amerikë ta gëzosh festën, urime Gjefri, drejtori Fejkov, kënaj s'ke mare. Thank you so much. Fejkov, drejtojt nga Amerika. Mondi, jep në një gjë në respekte... Sa, bukër, pa jo, si ishtë ajo, si ishtë hymni Gjefri, se ti Amerikan. Vëllë se dorën këtu, Gjefri, festa jo. Gjefri, në qafsh, ta gëzoni festën dhe gjithë Amerikanët e mbarë botës. Se shumë raca, shumë kontë. Amerika është... Bau nënë, mos ki frikë se ka Amerikanët në Shqipëri. Ka Amerikanë në Shqipëri. Nese. E unë e disat, po. Tani të vërtetën të themun. Sa e njerëve të në Amerikanti? Dhe më thënë, e je pjetën ti, Gjefri, për Amerikën? Për nesër të më thotë. Qatë të E, të vërtetë, shko, Gjefri. Po, unë i ki pa frikë se jam në prapavi, o goni. A, po, së të gjenë një. Së jam në frontë, mremi kulturore, mas... E, marrë, shë marrë, shë. Qa thua, mondi? Pse flisim budallëqe? Për qa gjerë një? Për qa të flasim? Qfarë ore? Po, miro, apliko njërë për qa? Pas ka ditin dhe në dirama sot, o gjashtë e vetorina. A, së të se di... Po, se di, ha. Po, kjo do tjetë... Mondi, Fejkov propozon. 4 koriku të këthet fest ditë pushimi, jo. Ditë pushimi. Ditë indja e... Kujtojt një këngë dhe atere kishe, mushe 60 vjetë që po punon ti, o marxisti shquarin e në spartë. Aje, se këtë më njëst, arrestuam për ty, shokun të të gushtë, basketbolistin. Vë arrestua i Lirë Beqaj. Jo, vë arrestua, thot. Direkt fjallë në ligë. Po, si të them? Vë arrestua. Të dashur miq, në Kinë përjashtojnë dy ish ministrat të mbrojtjes, me këtë rast, për inerci, në Shqipëri arrestojt ish ministri shëndetësisë. Beqa edhe dy... Tani... Jepe që klajmë në mundi, jepe... Në orë të parë të mëngjesit të sotëm, Ilir Beqajt, ish ministri të shëndetësisë, ju vun prangat me urdhër të sfak. Në ndyshimet se ka kryer korrupsion, gjatë kohës kur ishte drejtori i Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës, sa sfak, arrestimi i tij është firmosur nga gjykata e posaçme.
Burime thanë se bashkë me të në prangarave Alfred Nikoli si dhe krau hujti i dia Termal Kurtulaj, koordinatori një projekti me fondet e BE-s. Në total, SPA ka lëshuar 5 urdhër arreste, ku për Ilir Beqajn, Ermal Kurtulajn dhe Alfred Nikolaj është kërkuar arrest me burg, dërsa për Gazmend Haxhian dhe Elton Marinin arrest në shtëpi. Se në... e qua në burgo? Ja, e qua në burg. Po mirë, se kë ka qenë drejtori i SAPAK, SAPAK. Se du të dishe drejtori i SAPAK, shumë. Tot. Sa SPAK. Si sa SPAK. Qua institucionin që e drejtovi për një vit. Sa SPAK? Sa SPAK. Në më thonë për SPAK. Do në, e, sa SPAK, i e gati pas e shkonë në SPAK. E, pa pas ka vajtu mirë. Mirë me ngritje. Po mirë, po, tani. Se, nga që ti ke dhije informuar, se unë do të flasim sinqerisht e njerëzit këtëre. Këta që janë tani, mollë, darda, fiqë, kanë ngrënë pras shpinës. Po. Po këtë që kanë ngëmbasë? Janë se fruta. Se këtë ka thënë që që janë nuk ka hajdut 2 metrat gjatë. Po pra, rush. Si ha rush? Po rush në pjerë gullavoni që i kacavirët shumë. Ka nevojt a kap me do rushin. Po që thua. Po këpse, rushin me goj direkt, e? Po si, pse të i përdor duar të koni? E, marrë, vesh. Po si, mbi qbalve tha atere udejsi që nuk ka i du 2 metra djatë. Kujtojt jo, pa se kujtojt? Po se maj me një... Jepen një... që komondi kujtoja pa këti socialistët... Nuk ka i du 2 metra, nuk egziston. Mos ka qenë një 99 dhe zdim gjë. Ky tjetër, po. Ty e ca, burë. Edhe ky? Dhe ca. Mos, shiko, u bë kjo rekondicione, qa që e kjo, që logaritë e popullësia? Census, census. A, census, më falë, se është ashtu e. Mos, nuk e kanë matur mirë këta, Gjefri. Po, mundi. A të shikoj të... Kush është në lagja e këti, shikoj një kush e ka aplikuar? Visi, visi. Visi? Visi. A, visi. Së të ndodhë metra, e? Matje njërë vete, një pje dhe një. Shumë shpreshi dhe... Si, edhe kjo më abete. Po mirë, pra, se... Se ti e di që unë këta... Të partisë të rithemelimit... Partisë demokratike... Qa do, Klodi? Nuk kam rithemelim, thotë. Është Partia Demokratike, vërtet kjo. Po, e o që... Po, mirë, e këndi, unë si unë jam e lullin, qa problemi ke? Jo, u jam mirë, na i fut ne, sigur e rithemelua. Ishte hedhur ky Kovaci, Kovaci. Ky djali morë që kandidoj për kryetar bashkim. Këllici, o, këllici, bleni, e, ben, bleni, këllici. Blendi këllici, po. Kështë të hëngjët, dikusht i thot Ramës. Është kjo ironia populore, është karakteristike. Po, në politikë, po. Dikusht i thot e di Ramës, dikusht i thot e di Ramës, se pas ka dhe hajdut 2 metra. U, kjo që ka me gjatë se Rama. A në që po i tërgohën këmë të dhërën këshu, Gjefri? Që? Këshu e kapët rushin. E, kapët... Në njëra si kapët, që mos të zesh në kokrat. Typet, e kapënë. Në mërë dhe që në stasme me murrizin, me muslimin. Pasë, atëre që thamë, po, mike kam, po nuk i flasë. Po, këtë thamë neve që talë me këta që parashikoni në arrestime të gjërë. Më morin telefon, mua mislimi më tha. Se më banim me... Amo, agronlaka da, kujtojt e kur të thash atë për atë që të dhe... Shia. Jo, komisionet i morë për Beqe, ku kanë Beqe? Ka kre. Beqe kre, po, në shapkat, tutët e sportit i them Beqe, nga kërë studia. Që tjeti letë, që po vje behari, dhe Beqe. Ta zgjedhë jo në fjera oke burgu Durësit, ku e ka qefit, po s'ka lidhë me këta, më ke qënë të në burgë Beqës, ka vim burgë vetë. Pse, e ka ditur vetë, e ka ditur në shtimi që do... Po flisin atere. Po pse, Gjefri, që tha, duhet të marri tutat edhe shapkat? Pa shullie... E që në tjeri, e? Të rrisë në letë. E që në sa më letë, sa më leshë. A ti, e? Se ti ke qënë këshu, që ke qënë burgë ti? Psikolog. Psikolog. Punoj social, që është, ha, unë. Ka qenë psikolog ti në burg? Po qas, sa rritë asë nga këta figurë. Qa, do kesh? Isha rritë në nga këta. Sa, mirë, do ishte. I flisë një dhe. Po nuk ashtu, se burgu për burë ashtu. Po normal. Njëri kur është... Po dalë njërë mos unë fitë. Sa do dënojët? 20, 30 vjetë? 15 dhe në 17. E ka që ashtu, da po. Po është... është fajtor. Nuk është prezumuar akoma kë. Se fjallën e fundit e ka drejtësia. Qa thua, Gjefri? Ky mund të rica ko aty 15, 17, po fjallën e fundit... Pa ma deli pasër në fund fare, he? E dysi del qanë në e më gërë. Pa një që u arestua ky Ilir Beqaj dhe këta të tjerë që janë, plus ata 5 drejtorët e bashkisë, plus ata tjerë që janë barra. Kina duhet kalojnë në zgjedhjet parakoshme? Që kina thua ti vërë?
Ç'është kjo nga Kina? Jo Kina, në fakt duhet i bje nga Kina për ta kuptuar që... He, larg e larg. He, të më thënë, mos duhet që... Jo, jo, do betë. Që i ratë një shokët dhe burg. Po, normal. He, e Gjëfri, po kotë të pjesën? Po. Po t'i kesh ti një 100 milion euro, te qëra më një. Mo qike këto 100 milion. Pësa? Po, më pak. 10 milion? Ja, këj prapë. Ule. 5. Ogo. Ore, po, nuk të pjesë kotë, po, nëjës, të më tosh pas taj rritë. E, më thua, ja, një, duhet të kemë, po. I bën 10 burgë për 1 milion euro? Jo, një. E, po, e shikon si e drodhe? Jo, një për 1 milion e bej, një. Pra, 10 milion. Po. 10 milion euro, i bën, në? Dan ti e bën për partin këtë. Po ti, për ka? Për partin, se. Pse ti zbën për partin? Unë. Unë s'ka më jam e Lullin. Për e thot Lulli, o? Ne me Lullin dhe Lulli shprejmisht e tha. Êshtë fillimi i fundit. Tha Lullia. Lu, si e tha? Po, fillimi i fundit. E tha Lulli. E kështë në Facebook të po e themu, se unë e di se si fleta i. Edhe, e kutëla të atërë kjeta... Nuk bëndot dhe pranojsh t'i bështë. Ma e, ke parasuja të dublimin që... Po, shikoje. Të roj partia. Si do bëjmë ata gjendin tonë që u dënua si kryetari grupit armisor? Qnaf një avaze, kupton. Ti edhe unë nuk do t'i bënim 10 vjet burg për partin? Kupton. Si nuk do t'i bënim? Në emër të popullit je arrestuar. Unë e ti nuk do t'i bënim 10 vjet burg për partin? 10 vjet burg për partin? Qa tha do të marim e vete këtë? Tuta dhe? Tuta dhe shampo. Dhe shampo? Shampo, ka shampo, ati ka klor. E, pa shumë e rëndëshke. Se marim... Mëndi të lutem, mos mu zgërdime fatkesin e tjerve. Qa do me thënë, ta vendosës tjetërin mes lekve, qa do bëj, mes parave? Qa do bëshë, njeri e? Të ndohesh. Më të rego ti një vënd ku ajo që ti merë, quet halal i Zotit, të thonë. Po mu ligjiu, a thonë. Si mu ligjiu? Po mu ligjiu, thotë, mbaj fesim në mjellë, shkun të këto, që më mbeten këtu. E ka për të gminën të 50 vjetë pa... Te mos marë. Mëndi, meru me publicitetet të në një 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 një. Po është e vërtet që në datën 15 do arrestohet dhe eja. Apo të lëmë surprizë, mos të temi njerëzë. Në datën 15 është një tjetër arrestim i bujshëm. Bum, bum. Do me koriku i nëzetë, si që ta vetë. Në Kinë, në prapë në Kinë. Filon në ndje. Filon në ndje. Një arrestim tjetër në Kinë, në 15 korikë. Që do këtë jahon edhe në Shqipëri. Edhe... Ja, për këto duhet të më dërgërsoni nga njerës, janë te marë shumë. E dërgova. Dërgova, Gjefri, e dërgova, edhe i thash, thuaj popullit, se popullit i e di që thotë qëllën e fundit edhe po e tha populli, si thua ti, sovrani? Sovrani, dëshë. Tha, ku ka ajdu 2 metra? E shiko, e shpjegimin shkencor që bëjnë qytetarët. Hajde, Soni! O beqa qau, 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 e lir beqa qau, o beqa qau, na, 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 e lir beqa qau. Me rastin e festës Amerikës dhe ditëlindjes së kryeministit, pra Edi Ramës, arrestohet Ilir Beqa. Po pse u arrestua Ilir Beqa? Kur kryeministri ka thënë që nuk ka hajtu 2 metra. Kjo është pyetja, çfarë mendojnë qytetarët? Dal nga dal, gjithë do shkojnë atje tek vendi i tyre. Te Vrima. Po, patjetër. Por vetëm një gjë që ne jemi rekordmen botëror për femra, dikur janë shquar hajdute rumunët, femrat rumunët, ta ne ja kanë galuar, bile ne i kemi në një shkallë shumë të lartë, ministror. Ne se i grimë se vogël dojnë, për parimi i vogël. Se grimë se vogël, ishë ministrë i shumë të për mua është e vogël, sepse tu është të shteti kriminal, ka vjerë një popullë të tërë. Po mi më një nga një, në qofë se kanë bo... Po jo, zdo një nga një, se unë e dua pensionin sot, janë pensionisë i vjetë nga kështet. Kështet kriminal, kundra popullit. Krim kundra popullit, e kriministri nuk di. Lider i Balkanit nuk di se popullit ishte i vjetë. Të gjithë e konvenin kësht paku,
sepse majnë përgjithësi për kështet që e kanë katandisë në këto lojë farfeje. Jam shumë të kërtë. Abra, nuk ka lidhje kjo i gjati, shkurti i gjati. Të shi pëhajnë këne majtës, kur plasit djathës që orëzonë gjithë bregdeti me vilet e këtyne, si që këtë gjuti i lirë meta, me vaska florinje, ku di gjëmë budalizje, do thot që këtu është bërë katastrofa në këtë vërën. Jam dakord. Orë unë du të arrestoni doktorat që morin pare fukarevet në blatë, që i një peqe që më duhet. To janë arrestu, janë shkërkungat atyra, po për arrestohet i lirë beqa. Po sa ke si puna atyne, vetëm ke spitalin në të rejtë, sa ke si puna atyne, më blatë. U operu njoni, një gjotë, se të tasi gjallit temu, u operu njoni, s'kishtë buk me hagër. A i se pensionist mërte 90 vjetra pension. I tha doktore Haqës se ke valvën për të operu, tha, leket, tha, lek s'kam, tha, hik, i tha shumë është pensionist këj doktor, le tjetë. Su përmbys bota, para ligjit janë barabartë gjithë. Pa tjetër? Asu se tha shumë përmbys bota? Nuk ka pse tjepës rëndësi pse u arrestua një njëri, mund të arrestuar 12 qeveritartë, nesme në vjen 12 tjerë, puna vazhdonë, kaqë. Për të arrestimet, unë nuk flasë do, se ato i di shteti, ta shi më farë. Qovë se ka bo gabime, letë të arestohet, qovë se ka bo krime. Edhe të mori atë që më meriton nga shtetin. Shkoj e ke veni bashkë me edhe disa tjerë që janë në spak për të arestohet. Janë sepse këto janë pengesat kryesore që Shqipëria nuk ecën atje në ato binarë që duhet eci. Shomorime përti, shomorime e di, shomorime përti, e di rama përti. Sa bukur e pasat përti. Mirë, mëndi, mirë. Ishin punimet e parlamentit, sot. Po jam kënaqur. Jam ka është ajo, si që më thuan, qofse duhet që të argëtojesh, shiko parlamentin. Se në nga mbyty këj kampionati Europian, me është shikon të deshje. Gjellë duke parë aty 30 burra që vrapojnë pasi topi. Po të farë. U më të shkosh parlament të knaqe, të kërënaqe është biles. Në parlament... Këj kandidati për kryeministër i opozitës, ti e di apo jo? Se Berisha nuk bëhet. Po, është më është në gratë. E di kush është emri më potencial. Gazbarë. E, ma i këtër. Nuk beson tje? Po që, nga zbali? Seriozisht e këtje? Nervin e grupit të PD-s e mban gazi. Nervin. Ma bita. Të shikoj një dialog me të vërtet shumë qytetarë. Konstruktiv, konstruktiv. Me Erionin tuaj. Erionin ton. Ton. Erion Braqen. E, Erion. Qëfar dialog? E, ma i. Kur vërsh fjali mirë o Gjefi? Shvelemi, qytetare është. Nuk është... Po që thonë për tërë politikën e shkurë, pa ja. Dhe gjojtë qikë. Qake ti ma? Gore, qake? Gore, qake? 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 Do të bardhe të rejtë vërë... Qake? Të rejtë vërëjtje për... Qake? Vildojën ti! Vildojën ti! Vildojën ti dhe mos guzon, do ishë mugë e anë mundu e folur. Baj vëndin dhe... Baj vëndin dhe aty! Baj vëndin dhe aty! Ti më ti, brave, dje një qytetarë. A ti e në derë në spaku. Po, po, ti! Ti dhe qeveria jote! Që nuk do rini për kredit e këshia qytetarë dhe i kini nën rrugve! Qake? Do të bardhe të rejtë vërë... Të rejtë vërëjtje për... Qake? Shiko, edhe të mështë përgjohë që se unë, se kurve kam dëgjuar unë, po ato kurve, se... Kurve burja? He? Pse të kalonë në... Ba jo, marjo, se... Aju gore, i tha, për gore në Lushins. Se është rrë, gore. Gore. E ka, gore. A, ooo... Qa të pa mundi? Gore është latëzore. Aaaa... Gam, gam. Aaaa... Se i thonë gore, mundi, e? Gore, na i shpegove. Je gore ti, Gjefri? Po, në emision. Në emision. Pasë me... Po, këshu thëmë, be, cikë. Gjefri, në androjë që... Po, jo, tash, jo, braqe. Në androjë që... Jo, jo, Erion. Ne të kemi zjedhur nga Erionët si më të mirin që... Jo, jo, i fletë, i vetë, jo, e që ata për beqanë, i vetë mi që foli. Që qërë? Beqanë. Folja.
Anë prandaj kemi bër këtë sistem drejtësie, kemi ndërtuar këtë sistem drejtësie, spaku që drejtësia të funksionojë. E fakt se cili përpara ligjit është i barabartë dhe do të japi llogari. E tha Elioni. Vetëm. Ja, po të doj Mondi, jepë çiko Mondi. Reforma drejtësi për këto bë, po të ndajë përgjegjësi zyrtarin që vizionin ligjin. E dëgjove? Allah. Allah. U troqa. Po ça thua? U troqa. Bravo. E, dhe ti imagjinosh ose do të kuptosh edhe një tjetër. Njeriu ku punon dhe u t'i rëndon. Jo, si. Njeriu ku punon edhe gabon. Gabon, po normal, në punë si po. Ha? Në punë si po. Se kur gabon, do të thosh je njëri i keq. Jo, jo e riparon. Por ama do të kuptosh ti. Domethënë, edhe pse të kam kundërshtar, flasim edhe do bëjmë koalicion për 2025-ën, Partia Socialiste për Shqipëria këta partia jona me forë o dhe ti që është ty në pamporë. Edhe ishte në Kavaj. Kavaj? Mehmet Sheu. Si Mehmet Sheu? Mehmet Sheu i partisë së burë. A, i dytë, e pas qarohë. Tani e pëse... Tani e në vejë. E, u, se për në tatë. Po qëfar të folur gjithë elegancë? Ja. Po qëfar pjekurije? Po qëfar motivimi, se duhet motivuar njerëz të tëre se tani ka rënë dhe vapa. Ja, jo, vetë të të ngelim në njerëzë. Ne ju themi mirë se erdhët në shtëpinë tonë dhe familjen tonë. Me zi presim që të përvishtim ëngët dhe të jepni dhe ju kontributin tuaj, por, duhet ju kujtoj që keni ardhur në këtë familje në ditë shumë të mirë. Keni ardhur në kohë që ne jemi fitus. Keni ardhur në kohë ku nuk diskutohet fitoria jo në gjithë Shqipërinë. A ka gjysh që xhelozohet për nipin e vet? A ka gjyshe që xhelozohet për mesën e vet? Ja, ja. A ka familje që ja. Ka zili se si po rriten fëmijët përkundrazi? Ja. Një familje e madhe, një familje mirë, një familje dinjitoze, një familje drejt gëzon kur ka krushije, kur vin nuse e dhëndër në shtëpi. Kështu që i presim me krah hapur ata që kanë ardhur. Është në këto momente Partia Socialiste është në hitin e vetë të rritjes. Me zipresin të futet. Të futet në burg. Po, si? Me zipresin të futet. E po, është rritje orë gjefë. Po, rritje, po, se betë... Po, ku të futet, ore? Po, betë e vetë në burg. Betë gjelos të tjetër se e futet nipi në burg. Po, jo, pra, është vendi bosh. Ha? Duhet të... Asave, edhe nga të bukurë, sepse duhet të kuptuar, gjefri. Se dhe në burg do ketë. Do vend njerës. Do vend. Por ama, a i vërtet mund dhe në burg, po ka bërë vepra të mira jashtë. Do të ndonë të patë që ka bërë të keqe. Për normal, kështu ka qenë, është dhe do tjetë. Dakor, tërë Gjefri. Bo. Por problemi gjithë është, doja hedhin poshtë me rritën që ka bërë punër atë mira. Që ti edhe është poshtë? Po, në që ose ajo puna bënde 10 lek, aje ka bërë me 4 lek. Po ka bërë? Ka kërësyër shteti, po. Ka ka kërësyër? Ka kërësyër të mamë. Po. Sepse ti ikën me mendimi që gëdhjesht në mëngjes ti e shikon Tiranën të bukur apo Shqipërinë të mendon se i bëjnë zonat e malit këto, ë? U zanat e mali deri në malo. Po, Gjefri, po s'besi natë në budala. E vim këtu dhe i zanë ato. Ta shi, harroj që jemi me tesët Parti Socialiste. Po nuk ka si Tirana. Tani, nëse me ndoni që këto i ka bo zana e malit natën, kur ne po flinim gjumë, keni gabit. Këto i ka bërë një grup që quhet Partia Socialiste e Shqipërisë. Ata që deri dje, në vitet 90, i shikonim ne me zili, sot po në shikojnë ata. Pas. Do thot që kur njerëzit punojnë, kur njerëzit bashkëpunojnë, kur socialistët drejtojnë, din të bëjnë shtet dhe qytet si asi forcë tjetër. Edhe Ilir Beqa i thoshe jam i pafajshëm. Ilir Beqa i thoshe jam i pafajshëm. Kërëve të thash të da vendos drejtësia në fund. Nuk është prezumuar fajtor. Nuk është prezumuar, akoma. E kam fjallin që se Partia Socialiste ka bërë... Natën e kam bërë dhe. Kë ka bërë? Natën. Kë ka bërë natën? Pa të që bërë njeri o që bërë natën. Bëhet edhe ditën, shofletit. Ditën. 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 Pse ja? U natën, pse pret natën tia? E, mirë. Budalaja. Po gjeni një orë që... Po, nuk mirë, e... orë mund të gjesh, a drek, u shumë pak. Po, sa të vene... Po, qa fletë, gje fritani disu toke, po... U ga jasë mandi, e... Le të kesh i mundi, shiko... Kesh? Klotin ti ki i ka në flokët për sëri, edhe Klodi. Për kulatës. Ba e vetën. A, i këmë të vajtën për lesh, po pushtetin se lëshon njeri. Ba. Kina kalon në zgjedhje të parakoshme shumë shpejt. Ta e dirama, jo ma që dirama. Ky Xi Jinping, pa e. Mondi, ti bëj atë që ti bësh më mirë. Ti atë publicitetin aty dhe lëri bulladhe. Mosu me në politikë. Ne në lërë të pim glinë, se e lëbarin. Po.
Por e sa i kemi syt në kampionat europian, mua më ka ngelë syt në Amerikë. Kampionat është dhe në Amerikë. Par herë të par, beteja me disë dy kandidatëve ka filluar kaq herët. Unë të ashtë dhe për kampionatin për zhvillohet në Amerikë. Kupën në Amerikës? Kupën në Amerikës. Po jo, jo, atëm për... Ta një konflikt dhe prezidentin presidentin të Amerikës, Gjefri. Dhe pasha të debatin me Biden me... Njerëzorë, sa bukur me të fatë. Po fatë. A i po flinde në bythë fare. Ishi në këmbo të dyta, ishi mos ka... Këmbo në këmbo, po këshur thuet, fletin, flet në bythë. Mosë, goni. Pse, akoma pretendon të jetë Biden presidenta? Nuk e vendosë as tja sunat, e lere dhe si mos... Si se vendosë, po ti Amerikanëve dhe, për atë do vëdosh prapë ti. Po që keti, për këtë vota është e fshetë. Ma mirë të marrë vërë, nëmo ti pëse më prea është në kështë e domarë? Demokrasi kjo, Gjefri. Pëse, ma thua e ti... Po e shikoj vetë me fakte, qatë ati bësh ati dhe? A i fletë duke e thua. Urdo, iku, po malet e Shqipëris, kështë që a shikoj në dhejtu tje? Urdo, këte, jemi këte, i thot, me Loni. Shikoj në të, po këta qa janë, i thot, po të? Urdo, tak, syzat, po që nga djelë, thot. E kuptona, o Gjefri. Po së ngele tjevi tani, i ka igur të një vjeqë, o Gjefri. Qa të presësh nga? O, të lutëm, o Gjefri. Shqipon horizontin, mirë. Do nga lështë temi dy fjallë me mënda, pa jo? Mirë. Edhe ati që kishe, se dhe këtë tjetëri, ka rrjedhë. 78, një në nëndë. Ka rrjedhë edhe këtë. Edhe këtë? Këtë, ju vajtë me kishë vajtë me djallin për të lozur tenis me golf. Ha? Tenis me golf? Ha? Edhe kishe shark të. Jo. E kishe... Se kishe para fletë me... E kishe pe këtë video në? Jo, jo. E kishe... Ishte, është kamera e fshet, vetë me Jona, e? Ma e ma të gjerët nëndi. It's just so fucking bad, so... I just can't imagine. But can you imagine that guy with dealing with Putin and the president of China, who's a fierce person? He's a fierce man, a very tough guy. And they see him, they probably... He can't. But they just announced he's probably quitting. Good. Yeah, that's amazing. Just keep knocking him out, huh? What do you say? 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 Kamala Harris. Në gusht, kur bet konventa e Partisë Demokratike, do zgjidhet kjo për kështu se unë dëgjova për këtë Michelle Obama. Çfarë si ka bëu? Nga dhe kam fjalën që çfarë thua Mondi? Presidenti jetë kush doj të drejton presidentin Amerik. Po që di ka shumë kë. Pse kush drejton më? Hë? Ah, rithës janë për ty ato punë. Po ku drejton Amerik, Xhepi? Ka pir kafe me cakon. Po du ditë rënda, po ja fërët shumë. Mondi, me fërët cakon? Flasim, flasim, Mondi. Do më thënë, në Amerikë, ose fiton, ose s'fiton, e? E, kështu duke si fitus, kështu si mu. Se që nga shtyrë dhe ajo për të shpallur fajtor, ajo shtyrë për shtator, për Trumpin. Ka marrë ca, liritë të para... Para të dashur mi që në gjithë shka që trajtuam sot, ajo që është veçantë. Pas arestimit i Ilir Beqajt, Kina kalon në zgjedhje të parakoshme. Kjo është kryesore. Bravo. Ishte gjithçka për këtë mbrëmje, dashur miq. Nga unë dhe drejtori i Fekof, ju urojmë një mbrëmje të qetë, ndeshje nuk ka sërish. Po. Paçim sa më shumë arrestime dhe Kina o do bëhet shtet Kina ose Kina bëhet shtet. A? Hajde. Nga unë e Gjefri, një mbrëmje të bukur. Natë mirë.